Përshëndetje nga unë Blenda. Si gjithmonë jemi me ju që t'ju mbajmë në qasje bashkarisht rreth kujtimeve, ngjarjeve e ndodhive të cilat i kemi lënë pas dhe do të ndajmë me ju se cilin moment. Ne sot gjendemi në Drenicë, kryesisht në fshatin Bajnc, e ku jemi në pikën 0 në Kosmaq. Sot edhe shënon një datë e veçantë për këtë vend, pra sot 25 vite, ra dëshmur Elmele Strane. Tane, jam edhe me dy luftëtare të ushtrisë lirimtare të Kosovës, të cilët ishin bashkë gjatë rrugëtimit për në Shqipëri me Elmele Strane. Afër kemi zotrin Safet Kiqina dhe zotrin Driton Jusufim, ata do të na rrëfejnë për sakrificat e rrugëtimit të tyre. Po, falenderoj për ftesën, më spori, edhe kam me tregu për Elmele Strane, që është ka orë puna deri për Shqipëri. Unë kam kënë këtu, t'u dalë pej bashkë për këtyt, edhe t'u shku të poshtë, jam zëtet në rastim Kiqinën. Edhe, po tha të rastimi, tha, a ke dëshirë, tha me shku për Shqipëri, tha shpo. Tha shko, tha poshtë, tha, e ki tha në gjipë, tha, edhe Elmele Stranin. Unë e një fshë Elmin, se jem dhe ofrë dhe me shtepia dhe jem një fshati. Kur shkova të, ish gëzu Elminja shumë, tha, sa fet, tha, orë të rastimi, tha, më kam orë, tha, në shpe. Tha se ju këmë betu, tha, që i kam e liftu, tha, deri fishekin e fundit. Edhe kërëm pa dhe mu, së e kështë edhe shërbimin e krymë u shtarak, u gëzullë ma shumë, tha, sa fe, tha, që ta shtaj edhe ma i sigur, tha, se ka qenë mosh ma i ri 5 vjetë ose 6 vjetë, mas meje, po e ishte një djallë, në vërtit, i gudzim shumë, ishte patriot me atë mosh së kishte, shumë më pëlqeja e fardjalli edhe, unë nisëm, tha rasimi, tha pritë në vidit, tha do bukë, tha se jam mund tu, tha se kombi, tha e fa kambioni e ta ishte me prokuris, tha veç ka shku, në drejtim do më në Krekovë edhe për Maleshevë. E pritëm në rasimin edhe, unë nisëm, Krekovë, nëse do më në Krekovë, Maleshevë, kur kem rinë Maleshevë, veç i shkon kambioni e ta e ndalume. Kërë shkumë ato, ishin konë edhe 23 ushtarë tjerë në përkëllitë nërkumë. Në mesin e tyre ka qenë edhe drejtoni, me sa dhe i nishkonë edhe përgjecë për atë kamionetën ato, këtë në ato momente kam pa edhe komandantin Sandukanin, ato se kësha një othë ato kur, asë se kësha pa kur, po ato kam pa mas pari herë dhe mas prami herë. Atë, rasimi u këthy, ka thosë në ndëgatin, këta dhe këta dy ështarë, tha, mërmi, tha, së është ta problem, tha, për ty, tha, dhe sot ka, tha, venë, tha, në kamionit, tha, unë i marë, edhe atë kemi fjodhu, drejthu një vëqë e ka morë në drejthimin asojna, të më thonë asoj farë kamionese, si të thëmë, edhe kemi fjodhuar për Glogjanësit, letë folë tash, e kemi edhe luftëtarin drejtonin, mundet me nadhane edhe kjo do shpjegime sa më të sakta e me të vërteta që me dalë historija qysh duhet edhe ju përshëndes edhe juve. Të falem dhe ju shumë. Ju përshëndes, stafi nderuar, jam Driton Jusufi, jam i kënaqëm për këtë intervjist që më dha mundësia për Elmele Stranën të flasë, sepse ato jemi kanë edhe në ngërbet, këmë pas fatin me ta me punu. Gjatë luftës lirimtare, unë kam qenë i armatosër në brigadën 113 Muj Krasniqi, në munges të ushtarve, me urdhër të shtabit për gjithshëm, këmë pas urdhër me zgjeru ushtrin që lirimtare të Kosovës për armatim, dhe i këmë morë nga Rakinica, Turiqevci, Aqareva, Likovci, Glabari, jemi njësë me generalin Sulejman Selimi dhe generalin Abedin Regja Sandokanin. A i ka prime gjip, une me kamionit me Sandokanin dhe me Skender Shabonin. Kur kemi orë në Bajnicë, këto të hëkur udha, jemi ndalë. Dhe taman kemi kaluar dhe kemi shku për Maleshevë. Për mes radios, kemi pasur dhe më ndalë. Komandanti Rasim Kiqina i ka pru dhe Elmele Stranin, edhe këtë kolegin Safetin, Safet Kiqinën, dhe jemi bo 25 vetë pjestarë për armatim.
është një nostalgji e asoj kohë, është një kohë që s'da të harrej kur, ma shumë jemi shku t'i gnu, t'i qesh, shumë gëzu, shumë deri në Glaxhan. Në Glaxhan nga ka dalë Ramo Sharadini, dhe ato kemi bujt, tani prej atojt nga ka përcjel deri në Gramaçel. Pe Gramaçeli kemi bo 6 orë kom deri në Junik. Pe Junikit tani kemi shku në Gjucaj, të një mësës, ku ato edhe Mohamed Gjucaj ka qenë odhet si juni që në aprin. Nga ato kemi shku Bishkes ma shumë gati të nga, se të i hecë qa që kemi posë vëllnetin maksimum. Kur kemi shku të Rosa Azogit, është një nxarje pak prikse emocionale. Ato e kemi ku pak rrugën për një ku. Edhe kemi shku si Qurras, se rrotë erë i madhë. Të i shku rrugës, u të kom një zjarë. Edhe ato e pom që e romë në pritë të forcave të ushtrisë Jugoslave. Asë shumë i poshë pjestartë që ishin, se në vetëm një revullje kështë me vete, edhe Mohameti kështë Kalashnikovin. Ato e pom vdekin me sy që e romë në pritë, mirë po atë shumë kemë të fortë, organizumë me qatë Kalash se e kishëm, i afru më zjarit, edhe sot mundë me nëzara, edhe me i pështu. Por ato i këm po këta pjestartë, Trima, Ilmija, me gjithë ne ato, që e thyshin që qështë spëndisi me orë me ndorë. Kër jemi shku të zjarë, atëre kemi një një zonë që tha, hajtë një pëse tha po vini nga dalë. Na pi thuma, shqiptarë je, tha, po tha shqiptarë jam. Po, ku je kështu, tha ju e tha që 2 km keni hitha në Shqipni. Tha që farë funksioni ki këtu, tha, unë jam, tha, doktor, tha, ndërkomtar, tha. Që po lindin nënat shqiptare në përbishk, pe Junikje që po vinë, e po lindin në përbishke, po kanë vujtje, mund ndërkomtarët me pagujnë dhe këto i japë ndime në pare këtu. Ato ishte një gëzimi madhë, ato lejtëm për zdit, do më honë që me nduëm që shkum, por aja dollë një diqka, një sfida mollë. Ishte një rrugë që aja veç e kalëzët dokumenti sa njëri ka mitë në atë rrugë, por vëllëniti ishte i tilë. Kemi shku në Tropoj, General Bekim Berisha në Kaprit, a i ka qenë në Drenicë, më ka njoftë edhe mu, dhe tashtë a i ndjesë postë, dhe më honë nuk lindë më nëma Bekim Berish. Ato kështë postë dikon 1500 ushtarë që këshin rarë për i përëndimi, të i pritë armatim me dhejqe me këtu. Inkas në morë neve 25 ushtarëve, në armatusim e armet ku janë matrejat, Kalashnikova, Zula, armatim, municion, këtë si pas regulore, si kuraj që i shkoj lindën për luftë. Dhe kemi qëndru një audit të kula Sali Berishës. Nga ato, jemi këthy me organizim, i kemi morë 1500 ushtarë me veti që janë orë për i përëndimi të gjithë armatost. Kemi ardhur Valbones për pjetë. Ilmija ka qenë shumë humorist, ka posë sens humori, u koni trim shumë i madhë dhe në kalon i përshtypje shumë të modhe. Tani kemi ardhë një nik, prapë sa ndokoni në kaprit në Jablanic, dhe kemi ardhë në Likavs. Oshtë një rrugë, oshtë një sakrifica modhe, oshtë një ndjenjë e veçantë. Po gjithi përshëndes, kom digju që edhe 2 vetë për jasoj rrugë janë dëshmorë, në mesin e tyre dhe Ilmija. Liria nuk fituat pa gjak. Ton e dim, për dhim të është e modhe kër e në gjuhum. Unë jam shumë krenor që i përkas kësoj historie, se për para kër kam qenë në Zanës para lufte, kër i pajsha përmendore, të isha sa interesant ta njerëz i kanë gjuhë dikosh. Tash kër i shok të përmendore, dëshmurve, kër e di që kemi full me ta, kemi najt me ta, jam kënaur që i përkas asoj historie. Kër kam dëgju për Elmin, unë e kum di që aj gjithmonë trimat i merë pushka. Gjithmonë trimat i merë pushka, aj ka qenë shumë i vendës, shumë trim, shumë azgan dhe shumë humorist, shumë djali mirë. Inshallah ta kumë gjenet me ta, inshallah lavdi gjithë dëshmorëve të kumbit, lavdi gjithë atyre që kanë dhonë kontribut. Mesazhi im është që sa ma shumë të shkoni për dëshmorë, sepse ne që ka jemi veteran të ushtrisë lirimtare, shumë ma shumë heshtëm
shumë a shumë po mundohet dikush me na i morë merita tona dhe me pare, me financa, mirë po gjdo herë ju kësha lutë që si për qiftin Ilmiz dhe gjdo dëshmur, sa ma shumë e bo dokumentare historike që të këthejmë historinë e vërtet, për këtu që o derdë gjak, o derdë mund, gjërës, gjithë këtë sakrificë, kiqë si kur Bajnica, Likufci, Drenica, Kosova, përgjësi, Duvagjini, Lopi, një përshëndetje për të gjithë. Ju falenderoj për zemërshirë shumë për grafimin tuaj. Tani kemi edhe rëfimin e bashkëluftëtorit të Elmiut, Hakif Lestrani, i cili do të na njoftoj më shumë rreth betejave të dëshmurit Elmiut. Faleminderit për ju, faleminderit për ftesën. Kam pas fatin që Elmiun, përveç që kam pas kushere, fatim ka qenë që e kam pas dhe bashkëluftëtor. Të që në ketë ato beteja që ka qenë Elmija gati, kam marrë pjesë dhe një. Blinë të ceket se Elmi Lestrani është grupa e dytë e fshatit tonë që është nisë për në Shqipëni për armatim, mirë po është grupi i parë që u kthyen nga Shqipëria dhe prej asaj dite se në fshatin tonë Bajnicës i kemi pas 3 lloje pozicione. Dy pozicione poshtë kanë shërbyer si pika të kontrollit, ku kam pas fatin njërën për pikat të lagja Demiraj, tim se pjesëmarrës me tonë gjithherë edhe gjatë shërbimit të erojës kemi qenë gjithherë bashkë. Gjatë datës 28 korrekt, kur forcat serbe mësyn grykën e Lapushnikit, ka orë nga shtabi me lartë për të shkuar në përforcimet e bashkëluftëtarve që u zhvilleshin luftimet e ashpra në grykën e Lapushnikit. Blinde ceket Elmi Lestrani ka qenë këngëls dhe u ka e pa mundur të nalet që të mos shkej në ndim bashkëluftëtarve atje dhe se bashku me dëshmurin kjeder, Afrim Kiqina, dhëtë kanë marë pjesë në luftimet e Lapushnikit. Beteja tjetër që ka qenë që vlenë të ceket e Elmi Lestrani është ofenziva e shtatorit. Në fshatin tunë, ofenziva e shtatorit ka zhjatë për 5 ditë dhe për ditën e dytë, 23 shtatorit, së bashku me Elmi Lestrani, me urdhët komandantit Fatmir Kiqina, jemi pozicionu të Hekurudha, ku kanë qenë pozicionet luftuse të fshatit tunë. Në atë betej ka qenë Elmi Lestrani, ka qenë Zeqir Kiqina, Besim Vrelloki, Avni Kiqina, Alban Halilaj Dëshmur, kam qenë nëne Gjavit Kiqina, ka qenë Fatan Seferi, kërkoj folin, ndoshta dikan në harraj se ka shku kohë madhe, mirë po atë detëm e kam në kujtesë shumë, Elmiu ka qenë i ashtë për ndaj forësat e armikut dhe kemi qëndruar deri në mbrëmje të pathyshëm, deri me urdhën tjetër, të komandantit Fatmir Kiqina për tërhiken nga ato pozicionit. Beteja tjetër që e kam në kujtes është luftimet që janë zhvillu për gjatë magistrales Fushkosu Pej, gjithësisht në fshatin Lazic, ku nga gjithë urnat i kemi morë nga komandantit, Fatmir Kiqina kemi morë urdhën me shku edhe atje në përforcime të ushtarët e asoj pjese, edhe aty Elmiu ka qenë gjithherë vullnetar dhe ka qenë e pa mundur që të merë pjesë në ato beteja. Pas ofenzivës shtatorit, forcat serbe edhe politika e Beogradit, gjithësisht krye kriminel Miloševiqi, dul në përmedia dhe tha që e kemi zhduk UÇK-n. Dhe pikërisht në atë ku, për afërsisht mja 5 ditë pas ofenzivës shtatorit në shtëpinë e komandantit Rasim Kiqina është hartu plani për sulmin e stacionit policion në Drenas. Dhe e kam në kujtes Elmiu që veç që e ceka ma hetë që e kumë pas kushere, kumë pas edhe bashkë luftetarë, më ka thirur dhe më ka thonë që a kefu në shkova. Dhe aj u konë shumë i pregaditun edhe gjithherë ka qenë i gatshëm për çdo betejë. Elmi me kujtohet si bashkë luftetar se ka qenë një djalë i mirë, një djalë i urtë mirë, po Elmi u ka shumë i ashpër për armikun. Është e pa mundur ka qenë që
elmi në çdo betejë që u bë, nal edhe mos me marr pjesë në ato betejë. Falenderoj shumë zotë Hakef. Ishte kënaqësi. Ky është edhe rrëfimi i zotit Hakef Lesane. Gjithashtu, pa dyshim që rëfimi tonë i bashkangjitit dhe zotri Fatmir Kiqina, komandanti kompanijë sport, brigada 113 Muj Krasniqi. Zotri Kiqina, kur është bërë inkuadrimi Elmiu në ushtrinë qlirimtare dhe cila njësi, dhe në cilën njësi u bashkangjitaj? Elmia, inkuadrimi i parë në radhët e ushtrinë qlirimtare të Kosovës, Elmia ka bërë më njëherë pas lamis së komandantit legendar Adem Jashari, ku kanë qenë kërkesat mjaft mëdha për mobilizim dhe Elmin në rënd për e ka inkuadru komandantit general Rasim Kiqina, dikun me fillimin e funi marsit, fillimi i prillit, ku a shku edhe ka marrë rrugën për Shqipëri dhe është armatos. Elmia fillimisht ka qenë njësin, ka qenë i rështu në njësite, se në atë ka qenë njësite, njësite në Nguri, më vonë është testimu në kompaninë e parë, në batalionit 2 brigada 113 Muj Krasniqi, togën e parë. Atëherë, çka mund është më në thonë për Elmin gjatë kohës luftës? Për Elmin mund të flasim, ka material shumë, mund të flasim shumë për Elmin, mirë po do të them ato që kanë qenë, që i kemë kujtesën tonë dhe kanë qenë kyqe. Elmia kanë qenë një prej ushtarëve që, pa dyshim, një prej atyre luftetarëve, ka qenë gjithmonë vullnetar dhe ka marrë pjesë, mund të them, luftime, bilën e jorën e Drenicës në për shumë aksione dhe shumë veteja. Elmia ka qenë një shok i mirë, një djalë që nuk ka folë shumë, por e kone pa mundur me nalë për me shku në për veteja. Unë mund të them se kemi marrë edhe në aksione bashkë me ta, kur kemi qenë hala, dhe më thonë fillimin e parat njësitë, ku kemi qenë, dhe më thonë, Likas, pas janë pozicionu forësat, kemi qenë edhe në pjesë të ndryshme të Drenicës, ku ka marrë pjesë, po ka qenë një vullnetar. Elmia, dhe Rami Elmis, me Rahimin, që do të me përmen Rahim Baraktarin, ata kanë qenë pandashëm edhe me idejt e tyre, se kanë qenë shumë interesant është ona aja pjesa tyne. Edhe mos më marr kur është lyp vullnetar me shku dikon, mos më marr ata nëse kanë shumë me gjet rrug kanë shku para nesh. Kanë shku para nesh. Do të thotë se ka material mjaft shumë, po besoj se për betejat e tij po thashmë do të flasin edhe bashkë luftëtar të tjerë. Atëherë çka mund të shna a mund të shna për shkru pak ditën e Ramjes së Elmis? Dita e Ramjes së Elmis me 12 prill është një ditë që për ne do të jetë një kujtim i freskët gjithmonë, për shkak se kjo është një humbje e madhe. Por në atë kohë na në fshatin tonë kishim edhe të plagosur. Kishim plagosur që kishim prej gjithë zonës Drenicës, po edhe më larg. Dhe ne ato atë ditë kujtoj shumë mirë se pasi që ushtria serbe kishte jek gjithë ushtrinë prej kazerma tyne, kishte marrë ofenzivën krejt Kosovën. Edhe ajo ofenzivë filloi edhe në rajonin tonë. Ne fillimisht ishim pozicionuar te malet ku ishim kemi pas një pikën e parë. Atu në pamundësi për me revanshu aty ne kemi dalë te Gurudha. Po atu na kanë ardhur forcat kanë ardhur prej Domanekut. Edhe na u dashur më tërheq edhe prej atuit. Dhe kemi dalë te Guri ku kemi pas te lagja Ramadanve. Një ditë përpara, sa rrova ta cekim më herët, kisha një takim me generalin Shaban Shalën, me cilën ne u koordinuam që mos me lënë forcat serbë me hi këmsërin me hi në përmal, për shkak se i kishun plagosit të male. Dhe e morëm vendimin që ne me gjdo kush me imbrojt, që mos me lamë në zonë të plagosit në, që i kishun në përmale, që kishun dalë nga shtëpia. Edhe kur i me dalë na, që të regova betim, kemi alë të gurët ato, atëherë ne e në lajmi për disa ushtarëve, që kanë hi, kanë fillu me hi në kosmaq këmsëria. Dhe unë kam kërku për një njësie, që të shkoj edhe të pozicionohet Kosmaq. Ato Florim Kiqina ka qenë edhe Florim Kiqina. Florim Kiqina ka dalë, ka thënë që unë po shkoj, kush do në marrë me mua le të vjen. Edhe ka ardhur Elmia, Rahimi, edhe një grup tjerë bashkëtorë edhe janë shkuar në pozicionin atje te Guri. Nëse një pikë tjetër, pozicionin tjetër, kam inkuadruar prapë një grup për shkak se mos vin nga Negrosi dhe të nxënë edhe bashkë të ato komplet prit. Ato luftimet veç vazhdonin, kishim granatime të mëdha po tan pe gjitha anëve. Edhe dikun pak para orës 12 ishin pozicionuar edhe në gradina larg me Minahes. Edhe filluan me nxjuh prej dy anëve. Diku saksisht mas orës 12, tash nuk e di sakt mas orës 12, ka marrë me radiolidhje, kam dëgjuar Florim Kiqinën, i cili më ka dhënë lajmin se këta këtu kanë rënë dëshmor. Lajmi nuk u kon i lehtë, u kon shumë i rënë për shkak se edhe situata ka qenë mjaft e rënë.
ka qenë një situatë shumë e, mund të them se ka qenë një mbjetesë për UÇK-n në atë kohë. Se ishëm në për grupe të vogla, nuk ishëm në për grupe të mëdha që ishëm të koordinuar apo diçka. Dhe ka qenë mjaft një lajm i rëndë për neve. Mirë po, motivin më të madh na kanë dhënë edhe familja aty, edhe familja e sa tu kanë rënë tre, ka rënë Elmia, ka rënë Rahim Bajraktari edhe një më duket Ismail Façi, tre të mbrojnë prej një prejve. Na pasi kemi marrë lajmin, i kemi tregu familja jo që nuk e në të drejtën që ka pritat lajm shumë befasishëm për ne, po ata me gulmen e arjen në rëdhit në radhë të qykës. Edhe në rëdhit dy ushtarë, dy vlozër të Elmis, e po ashtu edhe një vlojë Rahimit, kanë marrë armën me njëherë edhe janë armatos me armë tyne. Kjo ka qenë një motiv shtesë që të vazhdojmë luftën në për para edhe të qojmë amanetin e tyre në manë. Falenderoj shumë për këtë rëfëm, komandant. Falenderoj. Ky është edhe rëfimi i komandantit Fatmir Kiçino. Këtu jemi në vendin e ngjarjes, e afërmeja janë zotri Florem dhe Arben Kiçina, të cilët janë bashkëluftëtarët e dëshmorit Elmel Estranin. Zotri Florem, çka mund na tregoni për datën e 12 prillit, vitin 1999? Data 12 prill un kujton që ka qenë një ditë shumë e vështirë për neve. Atë ditë, përveç që ka qenë vot, temperatura ka qenë edhe luftimet shumë tashme. Ishte koha para dite, ko na erë një njoftim se sërbët kanë fillu nga fshati Poptërk të depërtojnë në Kosmash në pikën 0. Edhe unë ju thash kush po dëni, një vëlletore me shku në dim në pikën 0. Ato lajmru Elmel Estrani, Rahim Bajraktari, Arben Kiçina, Gjedet Kiçina, Razmi Kiçina dhe Bujar Kiçina. Pa na po vina edhe kemi fillu pe Lojës Ramadanve, fshatit Bajinës, jemi në qitë në pikën 0, këtë vend bashkë ku jemi të, tu ka qenë pozicionet për më mbrojt në këtë pjesë klina. Me të vendosur bashkë këtë vend, po këto shkurë që janë sëtë këto nuk ka qenë atëherë, ta është jenë vrinë, se është kuar 25 vite, jemi ullë, jemi taku edhe me disa shtarë tjerë, jemi koordinu me nëzo pozicione, dhe sërbet këshin fillu më ardhë pe i po tërket, edhe veç për momentin me u balavacion luftije me ta. Kanë fillu e granatimet. Jemi ullë, shumë minë sa qitë pjesë, që ta që i përmena që i mjërë drejt pjera më badanve, mes në ty në Elmia dhe Rahimi, jemi ko ullë. Të, edhe kanë godit me 3 mina hefa një hersh, në kanë afer mrapa shpinës këtë pjesë, 2 ose 3 metra mrapa. Në momentin që në ka sënu mina hec, ato një pasuaj në ka hopë kontrolën, pe i goditje, pe i shtypjev, imi shtretë tonë për tuke, imi qunë kom, në kom po Rahimin, në kom po të parin, unë ngrinë kom edhe ka po të duen qafështë. E kishë pasë rukë, mina hec në qafë, këtë pjesën të. Edhe e ka kom vetër kështu, edhe këtë këshyrë këtë pjesë, më kujtu si sëtë, për shë parasyve, Elmia oro edhe ka bërdit o ka kap mina hevësi. Smajl Thaqi o kom pjesën tjetër, ajo me shtrit. Aji nuk ka pos as levizja, as ndjenja. Edhe moment se ka largu Rahimi dorën, ka pëllit gjako, se ka rrëg në arterien kryesore. Edhe ka pos gjak dire nga una jashme, edhe për gojë edhe për hunde. Edhe gjatë të sekuaj, ju ka bloku frimorja edhe urdzu. Ora, dukë, i munue me dhe ndimin e parë, me dhe fosha, me zënë, o ku e pa mundur me bëti shka. Pjesën tjetër, o ku Elmia e ku marë, e ku më këshu Elmien, e ka posë goditjen mra pa që pjesë të ndërë, edhe nuk ka posë zakterje, o ku e djekët për mina hefësi, po i ka dhe përtu prejda mena, edhe ka marë, më thë, ka ndrun gjyën e lëkurës, ka me lene, ka marë atë që e thujnë atë qenë e dekës. Edhe më ka një mu, ta djem që i cejka, së mështi përmeni vazhdimisht me emna, Arbeni, Gjevdeti, Nazmi, këta, e kemi marë tret, e kemi të rjekë për këti veni, e kemi dërgu mrapa këtë pjesë këtu në bjokë i milëshu, për shkak se veç moment ishë për marë sërbë, e nuk dojë shumë me në gjithë këto, e kemi lëshu të pjesën në pushtë, e vetë mi u ko Elmia që ka posë vetë dje,
që ka folë. Po në atë kohë, isha pas plagosa unë e kitë pjesën këtu në kokë, edhe gjakëm ka shku të poshtë, edhe po në këshyre lëmija, edhe më dhe kohë thatë pas ka sakatue. Ose këm ditë që jëmë plagosa, dherim ka i gjakë në sy, edhe kërë këm fshie, këm pasi janë plagasa dhe ne. Ta shio s'kam kur gjan, e pe tha me lëmijës, ta shë që, se jemë t'i pritë sërbë, jemë t'i orë, ta shë sërbë, kina mi sakatue. Ja, tha e patë puna jeme, tha unë e monë në këmë, ta shë, ja. Veç për shapak, ta shë, ta shë këne mu që, ta shë këne mi anisë me liftu me sërbë. Ta po thua, ta shë, po, po. Edhe komunikime ko pas kohë, o që të qëjke, falke shumë mirë, ka ne rëkshë në dhinë, prapë. Dhe kje më ka qitë, dhe kje të në zemrë më ka dalë. Realisht, ato shajat eshin se ajo veç momenti, se ishë goditje shumë fatale. Rahini, a i ka posë gjakderje, i ka kërë dhe të gjakën, po është i reke frumorja, dy herë, u ngritë kom dhe ka kapë armën, edhe këshyru këtë pjesën ka po tërke, ti me ndu që i vesë sërbjën author, edhe këshyru këtë kështu këtë formën, së ku me ndzo pozicion, po blokeke për frumorjës. Edhe ku blokeke frumorja, urë dhe këtë tukë, me tho, dikun 5 ose 6 minuta, njëri pas tjetrit, kanë ndru jetë, kanë dekë. Edhe momenti që kanë dekë, unë e këmë kontaktu në Radio Lirje. E këmë thirë Fatmir Keqinën, ashtë ako mundësi me në aqu dikan, me në ndimue, ose me morë diçka me veti, se jenë vra. Elmija, vra Rahimi, edhe Smail Thoqi, ati djali Smail Thoqi, nuk ja këmë ditë e një vënë, e këmë su e njën, se këmë njoftë, ka qenë ushtorë, po ka qenë një pikë tjetër, po këtu imi taku rasishtë. Se ka posë rështor tjerë, të dama neke, krejkuve për tërket. Na imi orë për bajnëse, imi kërë një pikë tjetër, po imi orë në dimë, këtë pjesë tërë. I thamë Fatmirit, ta qepe që i dikan, edhe unë në atë mendimi që e merë në kathi, në kazme, ose në qebe, në batanije, në mi bojtë. Pas një kuhe, orë rëndzit e strani, edhe në verë vërloko. Jumë taku me ta, të orë, ishëm në ti nejtë. Me të ndjerit, tash veç këshë ndru jetë, edhe këm një t'i fol, i këm dojnë prit, tash hak një morë t'i shka, ta ju, valoj, tash ka morë kërgjo, tash ja, qak një orë, tash s'mujna më bo kërgjo, tash s'mujna me, tash menuam nëjse me varrosa, me nëj qeba t'i shka, sa më dërë, tash s'mujna mi bojt. Ato, edhe orë e mëzija, këtë pjesin që të, edhe ka po, ta ku me se t'kino shumë ofër, e tha ofërën, ta, me një parko, ta shkit, ishin rrit ato, tash po e di, tash se kanë rrit këtë. Tash po këta nuk mund i gjojnë, se im i gjenam shetë. Mi parforme, veç mas më rafë. Masë mi bojtë së më shumë, s'ke shumë mundësi, vetë ishe e plagosën, edhe mi parforme, veç ajtë atë njerë që kanë pravu, se s'ke shë maran, ma vëzhësi, se me popësha, më shukën, ose vlovës di kanë, ti vujtë, ti dho shpirë, ti dekja, masë mujtë mi ndi muhe. Tash, në atë mendja është ma shpejtë, se gjithë sen ti menu ishtë, me pasko në i mjeka, me pasko dikusha, me pasko në i spital ofra, gjithë shkatë, por në ato rëthona, në ashtë të pasko në i spital, ku me ditë so modern, u ko problem me pështu ata njerësi, se i kam po se goditit shumë, shumë fatali e kërë. Me di, Elmija, unë që ditë sha, që shku më i ke, me po ndjenja me folë, me po me komunikue, se e ka morë, më shumë shpet e ka morë pomjen, një dekon. Po qasi pomje, adin edhe me kohë me vedijet pëllot, dhe i momentin e fundi ka posë vedijen e pëllot, ka komunikue. Ato, në isha mi dho kurajo, pa e dike vete ma mje, që uja bësh e se s'ki vak me nejtë, që u se kina me dollë, tash në mëzot tash prit, tash kina me sakatu, tash e sërpë ato. Edhe dy hera tri ka përmen, ta të paska sakatue. Po në kumë po një gërvishje, po në kohë një ko gjak shumë, edhe më pshikë ti pikë gjoku, tash o s'kam kur gjon. Ato, edhe vazhdimisht e ka prejk me dur, më ne kime prejk plogën e vetë, ty me nduaj që ko nëj pjesë të heshtë cupa, diçka, se qashtë të shumë ka posë dhim, realisht e s'ka posë, nuk u duk për pjesën jashtë me kurgja, u duk një vrim shumë e vogël, edhe është e me mishë i susën, shumë pak, po për mene ka posë cupën e metalt, mina hecët që e ka posë goditje fatale, edhe që e goditje, o konë dhe kje pruse për tonë. Përveç sojna, Rahimin edhe Elmijen, ta i kom njoftë edhe maherët, jo veç në luftë, si u shtatë që kësë. Elmija është pas në dasë, për shatari jemi. Po, në këtë botë, asë gjë nuk është lasështë.
gjithçka është e programuar te Allahu. I ka pas një kohë, më me thonë ashtë një muaj ose dy muaj më herët, Elmia edhe Rahimi ta janë kohë njëtin pikë një brigadë, po së cilë ka zhje pak ma shokë se dikan tjetër. Elmia dhe Rahimi ka nejtë njëtin vend, ka flejtë njëtin vend, ka bëruje njëtin vend, i ka pas dikur rrët dy muaj para se më vraje. Në me thonë, ideali edhe vdekja i ka bashkue. E është një rast e cekjo në poshtë lagjet të lekt, ku pa të fillu sërt me hi me traktura, unë me një shok tjetër kemi dolë mrapa, tash Elmia dhe Rahimi, dytë një kënë qatë shpije, që kanë posë co pritën, edhe na i sërmu në sërt, edhe të rjekëm, tash ata kanë menu për na që jemi sërt, që për ty njerëm, edhe të i thonë ata, prit një të afru, nga të nashta mundamin të do të gjallë. Kënë mi afru ofër, fati, që kanë qenë trima, edhe kanë prit një të afru ofër, nga të gjallë. Kënë mi afru ofër, që, po këta më tonë të kukan, edhe ka pa i një bërë normal që s'këni ka vëzhu që një shku kësajte. Në ti mendu që në kanë pata një dhe. Në pasko në i një frigat cakë, në kështë zhu pisnash dhe në kështë sakatue. Po këta ti prit, sa ma ofrë ma frue me në nëzot zhonë një dhe. Ku e kanë po ka u pa i unja, adhe fati i unë edhe fat për ata s'ma s'mendoj dhe shka e kinqe, adhe më kujtu e taj rast. Pa i si e normal, jo e qysh me kalu kënë kanakrina, me shku ka sëp, këna mujtë mi vra, e nuk është rastësi as vdekja tyne që kanë dojë një herëshën. Ata një farfone maheret, i është shëshnu, edhe kanë nejtë, e kanë poste kohën e njëtë ku kanë dojë me dhoroje, kohën e vene njëtë ku kanë dojë pozicione që kanë nejtë. Se kohët e fungën e të peqë i karonatoja, he kurudha kanë qëtë poshë sërbët, na i niko nejtë. Na ka dojë me thonë një poste distanës 250-300 metrë lakësi që i niko në stëpë. Këtë pjesë e nartë, i bjeshme kemi posë na, si është që kërë në kontrol, pjesën poshtë kam posë sërë. Edhe kemi posë gjithë dhe ljuftime. Edhe a ditë me 12 prill, ka qenë kujtuar ditë e hone, kanë fillu e sulmet në bajnës, ka posë e sulme, që e ushtarë të kjeri me ndosë për ti kanë në bajnës të poshtë në grykë në Ramadane, edhe lojë në Ramadane e Leko. One, me ta djetë, e këni mund vendim në qitë nashtë, ma është të ndimë. Se me thot drejten, në qitë pozicion, na kanë morë sërë dy herë jenë gjitë, pa e ditë na që jenë gjitë. Vesh ku rastisht këni morë veshë i jenë. Edhe, po tharë kësi u e s'kanë mund qitë nashtë. Edhe me ndumë për që ashtu ku në ndodhi, si ndodhi, lavdi ju qoftë, Rahimit, Elmijës, Smajdit, ka qenë për neve ditë shumë e mundeshme, rronë, e mërzitshme. Ka qenë një humbje shumë e modhe, jo vishë për familjartë, po dhe për neve, se nuk do të thëtë si ato tri ormë, nuk jenë mitë ma pak se ormë të ty një janë zanëncu me janë. Ormë e tina ka morë, vlovi tina Muslija ka morë me janë, ormën e Rahimit e ka morë, Hakija me janë, ormë asë një sekundë nuk ka nejtë pa pronarë. E kanë qitë me në pronarën e vetë, e kanë qitë orë. So ka qenë e fështirë për ju me i po bashkë luftëtore të juaj në atë gjendje, edhe mos me mujtë me ju ndihmu? One e cika pak ma jetë e fështirë, veç ata njerë dhe që e kanë provue, mujtë me kuptu sa është fështirë, sa është zërë. Me po për shëmë njerin, të ju balafaqu me jetën, e mas në kënë qenë minimu për gjo, o shumë ranësht. Se ku e ki mundësi minimum, shumë e ku na i plakë në komë, se ka ku të komën, e mune e ba një lidhje, në gjakderën, atës ishë mundësia kur që me intervenu me bërë kur që absolut. Edhe pëse e kumë posë shantën në dimës parë, e kumë posë bashkët në mishë me veti, s'ke i mujtë kur që me bërë. Momentin që e kumë bloku arterën kryesore në qapë, me gaza, me fasha këtë, edhe aj në qapë i ka pëlqit pisë mërshmi, se ka posë goditin qapë, e ka posë tej për tej goditin. Ka posë gjakderët mërshme edhe t'jashme. Për elmis për plasë, as ka posë gjakderët jashme heqë. Ka posë gjakderët mërë, as ke mujtë kur gjumë i njëve. Ato shumë ranë. Veq, ata njerëzit që gjatë luftës që kanë posë i roste, se njerëzit në ditë normale që janë një jetë normale, s'mun me kuptua ndjesi, o shronanë është. Njerëzit ku përdesin, përshamë shukës e familjarë që të me kry një asa ku përdesin, edhe është një pjesi e mërzi, është normal e lerë, me po përshamë t'i vujtë në asin njëre, po një farë forme, ajo u vujtje, po nuk kanë vujtë, në atë mënyrë me thonë që
ka pas një vdekje shumë qet. Vdekje të shumë, që më dita shukur një qiri ku të dhesh, nga dhe një ku të hargjuhet. Se Elmia dhe i momentin e fundi ka bisedu me neve. Ku pasku e ku këmi kopna me të largu, ka pas dhim të kemë sot prekni se ma ka qitë në zemër. Rahimi, moment që e ka vjen, e ka jek, e ka qitë gjokën jashtë për trymorjes, u qunë kome, ka kopë arme, ka këshyrë në mëto pozicion me liftue. Dhe këte momente që e fundit i ka dherë gjako, s'ki mund mja nërë, se ka qit pisjasht e ka djel, ato edhe gradualisht në atë njënet e qetë, Rahimi ka po dy dur grosht, kur ka vdek, Elmia i mundu me këthina far mënyren, si musliman marë dy qysh mi bo, përse dishma së orientimi ka është, ato Elmia gjithmonë ka insistu me prejkë, varë me vetë, se ka mendu që i kone i plakë të modha, s'ka pas kur far plake, veç pumi jo kone, që ka dëpërtu prej dhe amina hesët, ato edhe kanë dhe që mirë. Po për ju, zotë Arben, cila është ana e historisë? Shtatlimin me Elmini një gjyshejet pa lukte, një më bashkë vendas, më bashkë vizetarë, edhe me Rahimin ashtë. Një më shumë kërëna që ka rrasti me ta, ku morë pjesën për të janë ndryshme në bajit, po një aspekt, një edhe dhe jimë që si kanë dëshu, se tu kemi qenë bashkë me Florimin, Rahimin, Elmini, po kënë një ditë e ronë që da kërimi shumë e për ditë e ronë. Dhe më të mësë plakohë se tronë të Elmisa të Rahimi. Elmija ka u kënë një djallë komik, u mërë bajke, djallë të remë, familje mirë, dhe është të Rahimi. A ditë bashkët venë këto, ojnë e këtë kohurin. Elmija, që ka marrë plagën e dhekjes, së dhe të shkohet. Rahimi jo ka këtë, ullë, Florimi jo ka atë. I pari u që Rahimi në kam, po në nuk e di që kanë e ka rëkë. Nuk e di në kushën kanë e ka rëkë, se Romin a jetë atë këtë rëmë. Në e shumë 7 vetë, në nuk e di vetë me të më të këshyë kush për përzët i pari, kush për përcet gjakë. Gjakë e kom po Florimi në pari, i ka dalë pikturit. Po që ka dalë gjakë, i ka dalë Florimit. Dytën në shku Rahimi, u shku dhe dy tre hopë për nej, ndërën këta. E nga baje, Rahima e mirë, s'ka vërë, s'ka vërë kështë me këj, dhe i ka pesit gjakët. Në atë moment e ka pesat edhe Elmija, po në thamë ka rëkë edhe mu. Po ashtëm këna bu hajgore me Elmin, ashtë që Elmija është më të bajgore se Florimi dhe Rahimi është plagës dëtë. Jo, thë s'pa bajgore, po më ka rëkë. Kënë shku e këmë shku Rahim, Elmin, dhe s'ka stopë të. Plaga. Po një gjallë shumë i furë dhe në të uvë që i kemë në din gjendet rronë dhe që i kemë njëra dhe atë korajën vetë. Qa ka lypë e meje, ka lypë ujë me dhonë. Ujë s'kom këtësot me dhonë se në të tëjmë plagës me dhe ujë nuk bëjë, ja kom lakë veç pak pusë, shumë pak ja kom lakë pusë. Edhe ka kam gjakdejë, thashtë që s'ki gjakdejë dhe me ashtë të jemi, Rahimi ka posë gjakdejë të madhe, edhe Florimi. Po ma të pak kohë e gjotë qatë, të e kom piktuit, shumë pak ma poshtë atë. Ata të gjendë dëtë, herët Kosovës, Ladi o Kovë. Po në dhjem shumë këna që këmë pasë shukë edhe bashkë eftetarë. Ju thatë që me Elmion jeni njoftë edhe më herët. Cila është ajo veti që të kujtonë Elmion? Elmija ka shumë veti, ka qenë një djallë i shkelqyshëm. Në tash me një djallë lafë, ma abet, po mërë. Po ku jo që tërheke me nejtë me tonë. Të hekë, o këtë gjallë shumë i sjellë, shumë, o se t'i këtë e hajgare e gjishë dhe më në hajgare shumë, një gjallë që ka të ramë syjë një kërë, në kërë gjë. Kërë dhe t'i këtë, që po mund t'i ma shkitë ma shumë dhe ke më në knoshtë të liftu. U e me gjë në natët me pëshu në e dhe ke ju dhe ke së di më lëgë këtë sa në kërë. Po një gjallë është zamë. Johan. Më dhe Rahimi është. Pandashëm, e konë shumë pandashëm, në karoshë. Tonë luftën, dhe sa, ata kanë rrotë dëshmurë, mu më karo me Elmin, mu i më thonë 24 orë pandashëm. Edhe me Rahim, po me Elmin ma shumë. Kena mërë bashkë, kena pi bashkë, kena nejtë, të nja vishë gjumë ku kena flejtë. Po gjithë bashkë në karo me.
Cili është momenti më i vështirë cilin e keni përjetu? Momenti më i vështirë o kohë kërë në kom marë armën e Elmis edhe jam da pejtina edhe në ashtu të përë edhe në gjithë rrugës ja kom marë armën në mëzis në kushërin ti shumë tapër dhe ashtë rëmë, mërë e armën dhe ashtë e mëzis dhe ashtë shumë e ronë me tregu ashtë e vërajnë mija e kom momenti më i roni që jam da pejtina dhe që kom marë armën e tina. E të nderuar të leshkues, kjo ishte edhe intervista apo rëfimi i vlezërve Kiqino. E vazhdimin e historisë do të na tregoj edhe zotrin Remzi Lestrani, bashkëluftëtari Elmi Lestranit dhe gjithashtu Rahim Bajraktarit. Zotri Lestrani, cilat janë momente që të kujtohen? Është një kohë gjatë. 25 vite po bëhon, momenti shumë i rronë dhe i vështirë. Ishëm në të gryka e Ramadanve, i kena pas pozicionet të nëra lojme që është plagu Elmi Lestrani dhe Rahim Bajraktari. Në atë momente e kom pas ofër një pashtëvetore tjetër Enver Vrelakon, dhe kom ho Enver apo shkujna dikën zero se ka plagu Elmio dhe Rahimi. Tu i vazhdu të në gjithë më arë pjeshke, si këna taku edhe 4 civil të parë më tuës, i këm luta më në marë më në ndihmu, ma i shkëm i marë dë ështarë për agusë, në nëra me ta, dhe të në gjithë janë në gjithë shumë shpejt, në pikën zero. Të në gjithë në rrugës pak, pa mërim pikën zero, jam taku më bashkë të tëtarët, Florin Kiqina, Arbeni, Gjevdet Kiqina, Bujare, së këm këtu në sak të gjithë me emna. Në atë moment, Florim, ashku janë, Elmija Rahim e tha, i vi ka rënë, më në të regu, sa shë janë plëgës, ta rënë dhe bëmë vjekeqë, tha, po Elmija Rahim e dhe kanë të rujë, tha, janë rova natërë të lirisë. Tha, sa shku, du me shku me i morë, tha, ose të plëgësën, ose trupët e tyre, tha, ki shumë problem, tha, me i morë, tha, se janë të në gjithë, tha, furësa atë maja, tha, për pëtërkë, tha, kolona, të komisërisë. Në atë moment, edhe kërës në dërohë se dhe me pranu njëri, si kanë vdekë. Ma shaj me të ishë mësë janë plagusën, edhe jena në gjitë me në verën. Tu ju në gjitë, pak parë të këtë venë këtë pjesë këtë, tu i këqyrë edhe sërshëm. Këna hasë në kursa të ishën kohë shtëri e regullë të sërve. Po për fatë ishën kohë të lodhën dhe ata, armë të ishën pasë në krahë, njën e bële në ujtë, prëllim cërë dhe ato së në hiqët të menë, hejba kështë pas në duarë, me shlema, me qonët atë mbaja, të shku këllunë. Kër këna hasë 50 metra me ta, ata veqë ka në komandë, njën e në pjesë janë rëmë pozicione djatës, njën e majtës, edhe në kanë gjujtë. Në ato me vindë e në ashtangë, ishë në vishë me në verërë lakën, ishë në vetëm të vejtë tërë më testë, edhe i në me të këshyrë me ta, në jam i mrapa. Tu shku tu të rejkë mrapa, aty në civilë këmë t'ik një shtë të poshë se shumë në taku në sërë. Ata janë lërgu më poshtë, në tullë shumë e në verë më poshtë, majtës, kur për e vrej, një fashë. Një fashë, në atë moment, fashë edhe këmë këshyrë, ishën kodë si gjurëm në kërët dëshkë aty, si ka janë tërhjek zhak, të i tërhjek ato të plagosën. Si jam hidhe një 10 metra më majtës, kur për i gjoj, ishën kodë, Elmija ishkon nonën e majtë, Rahim ishkon nonën e djathtë pak më lartë, dytë ishkon këtë drejtë, jam afrute Elmija, njëherin afrute Enveri është ku të Rahimi, Elmija e kështë ndru shumë, e shekë, më dëkë si kur më ndru jetë maherët, se kështë morët pëmjën e një kufume, ishë zbejsh në zinjë, edhe e kështë pasë dorën pështu e majke, edhe e kështë pasë gjyksore, e thujnë e kamë municionin, karikaturë të fishekve edhe granatët i kështë pasë me vete. Në atë momente e pashë, njëherë më shkoj me një hashtë të martë e qësë shpindit që ishë po ishë pasë shtremu trupi, ishë pasë forcu, së mujta me qitë asë shpind. Edhe i nafru, në atë momente së këmë ditë qka, ja këmë morë, ja këmë hekë gjyksoren, edhe këmë morë dhe këmë pasë një këmishë në uniform, edhe një akë në zezë, këmë morë këna kryka kipë edhe këmë lu me atë cetër edhe i nashku me në verën edhe të Rahimi. Rahimi shko ma problem, shko në plakë
Ja, pe qarë në fytë dhe i kështë pas duhet shtytë këqita dhe kom, i shëgë ma probleme adesh jaknin, unë e furën për me mlu, edhe me kry mars, që janë traditet e musliman dhe me kry ka kibla, edhe jena mundu ato më kojë, ma në fund kena rritja, kena hisja dhe ato më kena mlu me jaknin unë e furën, ja kena marrë ati gjyksurën e ti ja ka marrë në vejre, e ka gjitë për mi, unë dhe tërmi, se kom gjitë mi karikaturët me të ato më municionën në dhe tina, edhe në qëto momente zdita që me bo, ata civil të ulargu, në shumë veç me në vejrim, së tarë të ishën shumë bafër, për fatë ishën kohë shtëri e regullë, në ishën kohë në i paramilitarë, që ishën kohë me shirita në krahe, me asë shamia, me ata po ishën kohë të regullë, ata me komandë, nuk në sulmume, që në romë në bërë pozicione, po mi të thjekë së pat asë një shansë, trupat e tyne, asë ishën shumë bafër, ishën pak vetë, së këmë ditë që ka me bojë këna mëllu, po e jam shku të e venit të dushki, atë fashën që ja ka ndonë bashkëtëtarët maherët, që ja ka ndonë timën e parë, Flërimi me Arbenin, që ja ka ndonë timën e parë, zëherë të i të rikë i ka mitë një fashë aty, e ku morë atë fashë, e ku mështin qekë, edhe jam shku dushkën e këmë bojë, si e këmë qitë asajt e ka në kote përmi më bëllu trogën, sa që për më stigjojnë trupat e ty në shi. Ja, e këmë pasi shpetë si dushkë në këmë qitë aty në barruke, e këmë pasi këmë maskim edhe jenë atë rjekë të poshtë. Tu të rjekë më poshtë, jam shku edhe jenë taku prapë edhe me Flërimin, Arbenin, edhe këta ishën këtë mërzitë, në të hajnë, hash mrenën, hash 50 metra, hash ofër pozicionë, po janë rrë, hash janë sërë, hash kanë mërinë aty, hash nuk pasas një shansë me të rjekë. Se këta ishën këtë të pritë zërë kanë menu si bëhëm ma shumë, mos me të rjekë, trupat e ty, hash nuk pas një shansë. E në atë momente, ishën këtë mërzitëm edhe Arbeni, po më banë të herem, ha, e kam thonë, e kam kalashën në Elmis, tha, që me banë, tha me ta. Tha, shë, tha, nuk mu i tha mja oma, familjarë, aty në muslitë, tha mjerëm, tha, mërë ti. Tha, shë bema mu, asë në ma, edhe ku marë kalashën e tina, ta në edhe jenë malë shumë pusë, në fshatët jenë bajinës, edhe i këna pasë të momente shumë trona, se unë në rrisha, e vjera si në les aty armën e Elmis, municionin e tina kisha në gjithë përmi temin, vllavi tim Oslija isha aty ma poshtë, nuk mu isha mi tregu shumë e ranë, mi tregu si ura Elmija, diçka se aj nuk e dike. Në ato momente, së të nejtë si në heshtje, vishkur armën e pashtetetori i unën, Arsim Ramadani, me të mëllë, a mësli, tha, a mërzit e vërlo, a hanë që ka ndonë, tha, në kushtime, tha, e latë tjitha i kohës, Elmis. Pjesë e rëthimit aty në gjallë. Momente pa dyshem shumë të vështira për ju. Zotri Lestronin, falenderoj shumë për rëthimin. Gjithçka. Historitë ndjehen dhe vazhdojnë gjithmonë. E këtu pranë vetes kam zotrin Musli Lestroni, vëllahun e dëshmurit Elme Lestroni. Ai do të na rrëfej momentet e para të kuptimit të lajmit për humbjen e vëllahut të tij, si dhe momentet e fundit me të. Po, atë ditë që uvra Elmija, domethënë ditë Romja në vesh nuk e ku marr, që uvra Elmija nga forca serbe, edhe orda Arsim Ramadani në natë pjesën anë jemi kon, edhe tha mosli tha zoti të lashnesh ta për vëllah. Tash për çillin vëllah, a për Elmina për Bedrin tha ja për Elmin. Tash me ju kush është nesh, këtë leftotarët janë nisë me kojtë, a dinë se këta e këshin pas ditë maherët, se one, edhe tani atë nësë këna mujtë me të rje Kelmin, se pe këtë ujti në pasku në Nasareve. E pe Nasareve së nesë të rejemi, e këta e nërë një ditë për me e a dyur, me veshgu të rejnën, për me të rje Kufumat. Edhe në orë tani së nesë të këna të rje Kufumat me rejmen e Fatmir Kicinën, e Naim Lestronën, e Hakifin, edhe i këna varës këtë pjesën këtu. Edhe, që kjo është? Si në ndjenë atë momentën kërë e keni pranu armën e Elmijot? Po i mërzeshëm armën që e këmë pranu të Elmijës dhe me thonë se unë e këmë pasë armën tam, ta ne e këmë dhe vlovë në djerit Bedris, armën e Elmijës. A ka qenë e fështirë për ju edhe familjes me i tregu për humbjen e Elmijot? Unë e s'ku mujtë me i tregu nënës një muje gjysë, dy gati nëna nuk e ka di që e vro Elmija. Kërë shkesha me vizitu nënën edhe më thë ke kuartë Elmija, thësha në ngrykë Ramadanve. Dhe i ke qysh në grykë të Ramadan, dhe në rëve të dhonë atje në grykë të Ramadan vështë Elmija. Edhe s'ku mujtë me kalëzohë. Kur masa nej, dëma boba i Muharrem Gjemali Tahiri i ka tregu nëmës që mas dy muje ka marrë dhesh nëmës që vërë Elmija.
Aia ca dit, në fakt, me anja ka thonë, po nga s'kena mujtë kërkush me të regu që vro Elmija. Po pranimi i lojmet për Elmijën, so ka qenë e fështirë për ty me mbajt gjitha të barë? U konë në shtirë se, kur të përdo lavë, nërma që shtirë, dhe të më konë për nërë e për e tefshëm vdekin, se cilë e jetë Elmijës, po s'kem besu asë njën që pështujmë, se qatë që konë të më thonë ofenzive e rreftë këtë në tenan vajnës. Kur është tërhek trupi Elmijët? Dhe më thonë, trupi Elmijës të tërhek një ditë masë anemi zë vronë në mbramje. Se një natë s'kena mujtë parë në qatë që vronë, s'kena mujtë me tërhek tek snestrit. Se puna pikës zërë janë konë forësat sërbe se i zapuna ta në nej, edhe s'ke mujtë me tërhek Elmijën. Të falenderoj shumë për këtë trupi. Falenderoj të apitej e nëjra të rritë. Ky është edhe rëfimi i zotrit Musli Lestrani për vllahun e tij të ndjerë Elmijët. Të ndëruar familjarë të dëshmorëve, familja Rahim Bajraktarit, familja Elmi Lestranit, i ndëruar Basi Ramadan, babaj dëshmorit Halim Bajraktari, të ndëruar bashkëluftëtarë, dëshmorëve që kemi pas fatin, me i pas krahtyne, të ndëruar gjithë ju të praneshëm kryetarë dy partive Aliancës Lëdykës, kështë qatë qëtë mi pasët institucionë, po ata veçdin 4 morin, rrugë mas 4 nuk marrin e nuk janë. Kështu që s'kena mujtë mikro. Unë ju përshëndes gjithve, me folë për dëshmorët, e jo që është dhe që dohet kohë, po dohet shumë me i tregu beteja që i kena pasë, veç me ta beteja që i kena pasë, dhe organizimin dhe trimrin e tyne. Nuk është të rasisht me vdekja e Elmijëve të dhe e Rahimit bashkë, se u kohë pa mojshme me livë vullnetarë, në ashtë edhe mësë me i caktuë e mësë me i pata në mandin lëngjarës para neve. Pjesë marës, që nga inkuadrimi në ratë e para të qykës,
deri în profundimile luptes, deri sa kanë gjetë fatin e tyre që kanë ra dëshmor, kanë ra altarin e risk, ata nuk janë do kur betejave dhe fronteve. Nuk kanë qenë djem që ikin, ose që mshefen, ose që largohen, por realisht na kanë lënë krenaria dhe neve dhe familjarëve dhe gjithë bashkëqytetarëve. Dita fundit, i përkujtoj dhe momente, kemi pas një takim me pjesë stabit zonës, ku realisht kishin kërku që mos me lënë forcat me hinë malë, këmësërim për shkak se kishin plagosur shumë. Kishin plagosur që kishin në përmale për shkak se situata shumë më vështirë. Atëherë me të drejtën luftonim për gjithë shka. Ishte situata e rëndë që është kogjazor me përshru, luftonim për bokë, luftonim për municion, luftonim për gjithë shka, luftonim për me gjallë. Po prapë se prapë trujet të si kemi lëshu. Edhe erdhur nesër që mos me lënë, dhe thjesht ne falëm, u koordinum dhe të nesërmen fillun luftimet mëngjes si zakonisht 4 mëngjesit. Pas shumë luftime, e në erdhe informacioni se forcat serbe po tentojnë me hi në për Kosmaq, dhe këtë patë e patën Rahimi dhe Elmia, që shkun atje së bashku me Florimin dhe disa bashkëtarë që janë gjallë, dhe pas luftime 5 orësh ose 6 orësh, nga një granatë realisht ata gjetën vdekjen së bashku me një Ismail, thashë që duket është i Llabushnikit, 3 vetë që ranë për një granatë. Andaj, unë nuk e quaj vdekje e rastishme, se nuk është vdekje e rastishme se ti del për ball armikut edhe kur e din se ai gjunë me të vrarë, po shumë e qëllimshme. Ata e kanë bërë që na me jetu lirë edhe me gëzu lirinë sot. Kemi shumë material me folë, kemi ditë shumë. Kemi veçëm ofenzive shtatorit e kemi një javë ditë veç në bajicë me këta burra. Kemi shumë ofenziva, zakonisht prilli që po të ndrejtë në stakaz, kur stakaz do sabaj, pa pas granatime, pa pas bombardime. Une, me pak fjallë, ose me përmbyllë, e kësha thonë që veç dëshmorët janë ata që i kanë donë në gjitha ato që kanë pas me i dhanë. Bashkëqytetarët, kemi pas fatin që kemi qenë krahë tyne. Na jemi krenarë, mënoj se edhe familja është krenarë që kanë pas fatin e tyne. Shumë të ri këshin pas që me ditë një realitet se që shka ndodhë në beteja. Dhe vjekua do kalzoj me ato që shka ndodhë në beteja. Se në betejë s'ke pas kohë me menu se ku ke vlavna, ku ke ato, vetëm me ke këshyrë krahën e djathë ose të majtin kanë e ke ofër. Andaj, lavdi dëshmorëve të kombit, lavdi Rahimit edhe Elmis, Zoti i pagoftë. Lavdi. I nderuar komandant i kompanisë Fatmir Kiçina, të nderuar bashkë luftetar, të nderuar bashkë pjesëmarrës dhe familjar. Në emër tim personal dhe në emër të familjes Bajraktare dhe Lestrani, ju përshëndesim të gjithëve për pjesëmarrje në këtë përvjetër, mas 25 vitëve që për asnjë moment nuk na keni ndarë. Faleminderit shumë, respekt secilit veç e veç. Shkojmë një minutë dërëjmë për dëshmorën e kombit Elmir Lestrani. Lavdi! Lavdi! Të ndërruar la familje, e ndërruar e familje Elmir Lestranit, familje e Rahim Bajraktarit, të ndërruar bashkëluftetarë, ndërruar Pas Ibrahim, të ndërruar gjithë bashkëtarë dhe bashkëtarë dhe gjithë pjesëmarrës që jemi me rastin e zbulimit të plakës shtëpi bazë që kështë shtëpia e Elmir Lestranit. Sot me rastin një të tërë të terenës heroike
në altarin e rris për të mos dekër kur, e në lestronë e vrahim brektari, kemi zhjede sot të zbëllume o plakën shtepi bazë, e o që kësë në shtepi në erojt, e në lestronë, në kullën e Ahmet lestronët, bashkëtetarë, jazëm, betës dhe shabalkulozës. Kjo shtepi, ishte strejë e bashkëtetarë, që nga legaliteti, dhe ishte strejë për të qëndruar, ushqyër shumë, ushë ushtarët, shumë ushtarët të që kësë. Të mele të kullës Ahmet lestronët, në patë ti në emblemën e QK-së dëshmuan dhe vazhduan me kontributin dhe amanetin e të parëve të tyre. Dukur arritën në radhë të QK-së tre nipat e ti, Elmiu dëshmor, Bedriu i cili tragikisht humbi jetën pas luftës dhe Musliu që është së bashku sot me ne sot. Elmiu arritën në radhë të QK-së në fillim të prirjes 98, duke marrë rrugën për Shqipëri për armatim dhe arritën në brigadën më të lavdishme të QK-së, brigadën 113 Muj Krasniqi, batalioni 2, kompania parë, togu i parë dhe pjesëmarrës shumë betejë, gjithmonë vullnetar, duke treguar trimëri dhe besnikrinë e tij. Për kontributin e Elmiut dhe Rahimit kemi shumë për treguar, por sot do flasim pak për ditën kur ra në altarin e Lirisë duke mos dekur kurrë. Në mallet ata kishim marrë vendim që mos t'i lëm forcat këmbësorisë me hinë mallin e Kosmaçit, për shkak se kishim shumë plagosur. Dhe këtu ato gjatë luftimeve atë ditë shumë të gjata që nga mëngjesi në pavësit të dëpërtimit ata filluan granatimet. Pas disa orë luftimesh, bjen herëkisht, ashtu si kishin dhe në fjallën se deri në frimin e fundit dhe luftojmë dhe dhe imrojmë bashkëtare tanë plagosur. Që nga mëngjesi luftime dhe granatimit vazhdojnë dhe trima të nuk shuën në frontin. Dhe rrëthorës dëmdajt prafërsisht nga një granat, ranë herëkisht, ashtu si luftuan bashkë Rahimi dhe Elmiu edhe Ismail Faqe. Sot, ju familjarë du t'jeni krenare, pashtu edhe ne bashkëtetarët e tyre që kishëm fatin t'i kemi kra. Sot nuk mujna mi folë gjitha ato për shka jemi t'u bu. Ne kemi shumë që nuk e kemi folë, edhe jo që nuk kemi dash me folë, po duhet kom me folë edhe të regojmë për betejat e këtyre dy dhurave. Andaj, ne sot i përkurmi veprës t'yre, jemi krenare, besoj që edhe familja bashkë me ne, edhe ne bashkëtetarë të njën që ishim krah bashkë me ta. Lavdi dëshmorëve të kombit, lavdi heronëve, Rahim Bajraktari dhe Elmi Lestrani. Lavdi. Ju falenderoj në emër të familjes sime, të gjithë luftëtarët, të gjithë bashkëfratarët, të gjithë invalidët e luftës, që dhanë çdo gjymtyrë të trupit për lirinë që e gëzojmë ne sot. Lavdi dëshmorëve, kaq kisha me falenderoj.